që duhe shpejt. Vjen gjithmonë me vones, sot që kisha unë një mendje të qerasja moj. Ja të kam ftuar për kafe moj Rozi. Po pse vjen me vones? Çke moj, çke, çke? Kafe, kafe. Çke me kafe? Kafe në zez. Kafe në zeri do të më japi. Do të shkarkosh Shoku Fiori? Do të shkarkoj. Çke këto moj? Po Shoku Fiori se këto kohë të fundit kë kam parë që pi kafe? Ma ka qarë Bruxellin. Çto moj? Jo, jo, do të ftova për kafe kështu vet nga natyra kisha dëshirë moj. Po ke qalluar. Si? Më fal se thash ke qalluar. Keni qalluar pak si natyrë mikse ju Shoku Fiori. Si natyrë katërsinët. Nuk kam asnjë qëllim dashakeq ndaj teje Rozi. Çike këto aman. Shoku Fiori mbulosit dhe nxir gojën ta kuptoj. Keni apo s'keni një natyrë dashakeqe ndërmjet meje? Pse moj u bë kafe? Ç'të keqe ka ta pish kafe? Ç'është kjo kafe me mas? Aaaa, Shoku Fiori, çfarë ke bërë sot? Ec më kujtove, ec më kujtove. Më kujtove miru pafshin, do shihemi një ditë zonjën Besa Shaini që ma pinte kafe tër tongollik me maskë. Ku moj ku, ku? Në pishin, në kafe, Shoku Fiori, ja, shie. A, po unë kafe në kam pirë... Edhe si pas stilit zonjës Shaini, hosha maskën, gjithë delikates, edhe rufita kafe, po ta një... Ishtin këtu, dhe bajtë të këtë lartë. O, zot, o, zot. Kuna ka rënë ne, zoti kryeministër, pas kemi lindur për të vuajtur. Keni hale, ju dhe Shoku Fiori. Ne të dujemi më të mirët, po ja, ja, na ka qëlluar në kabinet. Do me thënë, ju në kabinet, ndërsa ne në një redaksi, doja të thuja, zoti kryeministër. Një skuadër, zoti kryeministër, Fiori ne kemi portiere, unë jam sulmuse, ndo njerë sulmuse është Fiori, po më shumë sulmuse. Është sulmuese dhe tani do filloj sulmin, kolegja ime, jepi. A, dhe shofi Gjani, në... Aman, në shpejt, a njëse kohë televizive, Rozi të lutem. Unë s'kam asgjë për të fshehur, dua të të njëhet publikisht. Mo këtu, në fund të shpinës, si thot. Na u bërë të kërë. Qa nuk dret, bën më të fort. Pikërisht, ja, dhe unë... E tizi ta forcon këtë pjesën këtu, ta bën me muskuj. Na u bërë të kërë banë, a i hasmi tjetër kemi. Ki një rukë të gjatë, Shoku Fiori, po... Ku të shkojnë, moj, ku të shkojnë, se e mbyrë d E ke të shkurtër të rrugën, Shoku Fiori. Tani, Shoku Fiori, tani, o do të hanë, o ta kanë grënë. Ashtu, o? Mësysh, Shoku Fiori. E, më këpuhë syri, më këpuhë syri. Ta kanë grënë syri, ta kanë grënë, Shoku Fiori. Shqit, shbëhet, ka ndo një datë 25 aty? Me datë 25, Shoku Fiori? Po, po, po. Do vjedhim sa të mundemi. Kush, si, qush, që të fëgjani? Se që farë do vjedhësh, se si do vjedhësh, këtë nuk e thotë. Pa diskutim, zgjedh më të mirën historinë e saj. Urdha. Po pa diskutim. Nga do ndali Filxhani, mua Shoku Fiori, nuk e di kush ja ka parë Filxhanin këtij zotëris që flet. Unë me 5000 lekë mbaroj punë. Nuk e di. Nuk je gjë. Ta dija unë që ti nuk do më thoje mua fjalët e Filxhanit ato që do doja unë të dëgjoja, po ja po dhe fshiu nga unda, të lutem se je bërë gjithë kafe. Kjeve një gjithë mirë, du mos ta them, kur vja përsh lekët, ta them. Jo, po ty të kam betur shtata e qeveris të kunda me Rozi. Gara tjetër. Dhe me që jemi të kësheveria. Jo, të lutem, Shoku Fiori, më letë të bëjt e diçka. Po jo, asë jo të lutem. I gja një pjanë të parë, të lutem. Ashtu. Simba! Ajo është tata e qeveris në balë do të të mbi, Rozi, por nuk do ke shansë në asë një loj qeverie të jesh pjesë që ta dish. Ndaj, e të meri më mirë me të tjerët, me ata që u shkarkuan, me ata që u emruan, se ne pim kafe për qef, Rozi, kurse atë kafe në zezë, dje, ti e di ku shepio. Fiu, fiu, qëfishi, qëfishi, apo qëfësh, qëfësh. Urdhëro lartë të pim një kafe. Kafen, ma vejtë fort me pak sheqesë, më gërë zemrën se pa më këputet. Po ti ishe mirë, mos u zure me njëri? Kafen. Në kam patë fatë dhe në berin që të kontribuin tutje në përmërsimin e sistemi të arsimin në Shqipëri. A si këndonjë në kohë të ndë, a fa fa. Edhe njërë, me zarë. Me jetë gjatë, me shëndetë, me fatë, me gjitha dhe njërë në familjen e re.
Së vojë si duash, po i lachesh kjo kafe. Të të roj burri. Të të roj gruaja. Pacin fatin e Marigos. Suksese në jetë. Suksese të keqe. Edhe më gjërë, zonja Shaini. Pesa i ku moj? A i formularive deklarimit? A i beti? A, që bëmë formularin? Që bëmë? What the fuck? Yes, of course. Vazhdojmë ne. Plotëso, printo, dorzo. Plotëso, printo, dorzo. Plotëso, printo, dorzo. Ti paske hall realisht. Mosap. Plotëso, printo, dorzo. Plotëso, printo, dorzo. Ja, shtu. Fjori, me shkojnë që ku fjori. Shketi, ti kur nuk do t'i plotësosh, i plotësoj unë, edhe pse nuk i di që ku fjori. Po duhet i dorzosh, po duhet t'i printosh. Po ne, po, kam i pytje që ku fjori. Ma të fshatë, si e bëjnë ata? Po edhe ata në fshat njësoj si ne nga qyteti e bëjnë rozi, se nuk kanë ndonjë ndryshim në procedurë. Si s'pa kam ndryshim në procedurë, unë ndryshoj boja, unë ndryshoj stilje, unë ndryshoj makineria, shumë fjore. Jo, më të zo printo, dorzo dhe ata. Këtë milet, ju po e luani mensh. Me thënë të drejtën, këtë milet, ju po e luani mensh, zoti kryeministër. Kash për them! Por, Besa Iku, ne formularin do e plotësojmë, do e dorëzojmë, do e printojmë, tjetë, ose më sakt, do e plotësojmë, do e printojmë, do e dorëzojmë. E njëta gjë është. Por më duket se na e ka marrë rrugën edhe dikush tjetër. Më vjen keq që du të ta them, Rozi. Se... Mos më thua që do ikë është ti dhe do më leshë jo! Vetëm to, jo, nuk ta plotësoj edhe të shfirë, jo, nuk është lajka që i gëzuar. E me lërë, shokë fjoj, lërë, mëse thua i fare. A i? Kush a i? Gjitoni ytë. A i gji? Ja, lërë më uzo me kom shien tata, pse pikoj, qarqafi, ke karafili jo. Do flasim për ju, më pak më vonë, zoti Viliaj. Zoti Viliaj, kujdes, gjitoni im nuk ka patur kur karafil. Mund të patur, mund të karafil, po karafil. Por ministrin e brendë shumë, Rozi, mos të bëjmë lojra fjallësh. Zoti Viliaj, po, edhe a i. Ku do iki? Ka në bëj flokët me fjeja, ku do iki? Do, largohet pra nga poshtë i ministrë brëndë. Me minet largohet, problemi masë, u largua, ma të keqen të anë i kotë. Po, më vjen keqë për ato bandigardu që e shoqëronin. Ishin qurat mirë. Po, ti ku i ke njohë? Na shë së shoqëri, kur së briste zotë Lesha, në gjistin mua. Do, në shfinë të gjistin, në? Në shoqëronin, me në shoqëronin. Sa të nga tregosh këto në gjitjet e tua, më mirë dhe gjo, zotin Leshaj. Se është halë dhe kjo punë, moj. Qalim, ku ka halë, zotin Leshaj? Halë ka mund, që së mpiko asë karafili, nuk më piko asë rëndafili, mi a farë të dyra. Unë jam polit. Respekte. Respekte. Kemi ardhur sot në mjediset e strukturës posaçme që merret me luftën kundër krimit të organizuar. Nuk na shkoj mendja neve që është polit ky, ëh? Angazhimi i gjithë strukturave është në nivelin më të lartë të mundshëm. Misioni pak gjonat një nga një, mas mi bëni qëra. Në këtë strukturë janë të integruara disa njësi, si ajo që ka të bëjë me luftën kundër krimit ekonomik, ose njësia E, njësia I, që është njësia informacionit, njësia K, që merret me kapjen e personave në kërkim. I gjithë ky ansambël i madh strukturash është i angazhuar në një përpjekje të madhe për të dhënë goditje të vazhdueshme kundër krimit. Af. Evidencat e deri tanishme tregojnë që ecuria e punës është jashtëzakonisht inkurajuese, operacioni Forca e Ligjit ka regjistruar sukses. A shifti për vati! Si së dizionet tënë? Puna dhe angazhimi do t'javi rezultatet të shpejta edhe më të thelluar në këtë drejtim të rëndësishëm. Ju faleminderit shumë për ju. Shumë faleminderit. Atë më të shti se unë të hiki. Me këtë shimë u tikni. Çfarë komente më të kemë për këtë? Që s'do të jem në këtë post është krejtë e sigurt. Pa tjetër që është e sigurt. Vërtet? Po! Askush nuk është i përjetëshëm një post. Ku ti ka? Ja pra! Po më zoti Lesh, ai duar trokit me se e ke komshi. Po komshi e... O, shyshyr vash që të kam kojëshie. Edhe mund të ta këndoj një ditë, moj, ku i dje? E, po ma këndoj një ditë, ma kështë e kënduar, ku ishte për të kënduar, tani nuk dua. As kënga simfoni. Po mirë me bëri që iku. Si, moj. Mirë bëri. Po nuk ka iku rende. Po do iki. Rrugës, po rrugës. Po pse mirë? E me le tiki, shoku fjor, le tiki. Po pse? Po mu dukte kështu si hurm luqe. Si, moj? Si hurm arabia. Nuk ishte ka shkuar mundja për hurma, janë për hurmat, moj?
Aman, se nga shkoj mendja. Aman, aman, s'na kujtove dhe këto hurma tani me Rozi. Ah, shoku fiori, afro këtu në distancë. Ke gjë. Si ta afrojmë distancë, po çuditë. Ke gjë më duket. Çka më? Opa, në kodra dhe lëndina, opa, çelin trëndelila. Ke gjë më duket. Ke lënë shtatë. Te lutem Rozi, mos u merr me llafa. Ke rën kloç kështu po fiori. Po, jo, po jeno te Rozi. Pas ke rën kloç. Rozi, këto nuk janë biseda që mund të diskutojnë në një studio televizive, të lutem. Por, të kaloj më mirë tek kabineti aty ku ishim, tek kabineti i Zotit Rama, se duket që i kemi marrë me radhë, Rozi. Jo, unë me radhë? Jo me ti, ti i ke marrë me radhë. S'le njëri pa marrë në përgoj. Unë këtu, se për njërin, se për tjetrin. Të lutem, Rozi, unë nuk merrem me tash e theme. Unë dëgjoj dhe komentoj. Kaq kam. Çoje na tregoje këtu punë. Si çojmë? Çfarë dëgjove dhe çfarë komentove? Shjam unë që të çojmë, Rozi. Shoku Fiori, m'fal. Po, po tani. Kam gjithë respektin, rini ulur dhe mos u ngrini më sa ke tjeta. Vetëm vish. Do kalojmë tek një ministre nga ato të suksesshme të Rozi. Problemi i madh. Është një nga ministret e preferuara të Zotit Rama. Për kë po flas? Për atë, për Brisidën. Ajo që thotë, ku është problemi këtu? Nuk është ministre. Është ministre? Po jo. Shumë gabim, do të ishte ministre Shoku Fiori, më fal. Po një tjetër ministre. Vetëm atë një për të suksesshme, një tjetër. Ti e di se si funksionon në këtë vend? Po. Kush është i suksesshëm shumë? Po. Shkrihet më një herë, po flasim për ato që që shiten si të suksesshëm. Ja. Po sërish edhe një herë si person PR që jam, sepse përsëritja është më madhies. Rri, Shoku Fiori, lëre, nuk është edhe të mendosh, nuk është ashtu si duket. Si është më? Është më keq akoma Shoku Fiori. Duket sikur thyhet fare kur të shikoj. Shoku Fiori e kisha para dy ditësh në një konferencë. Kë moj? Këtë zonjë këtu si person PR që është. Bravo. Ministren, po. Shoku Fiori kur thot për shembull mi mbroma të gjithëve, kur e kisha afër Shoku Fiori thash, "Mo çahalli ka, ta ndihmoj, mu shkërmoj çfarë aty s'ke." Ju falenderoj për gjithçka, do mbetemi në kontakt. Po ç'më duhet nga kontakti me një zonjë? Një herë më dëgjoja. Dua të them që siguria rrugore për ne është shumë e rëndësishme. Tani do lozim bashkë? Kompanitë kanë kohën, kanë nevojë për kohën e tyre. Kushdo që t'jetë fitusi, ne kuptojmë që kohët janë shumë ngushta. Punë e madhe, hajde ikim ne. Por edhe ne na duhet që të nisim sa më parë, mundësisht brënda këti viti, sa më parë për t'i hapur rrugë qeverisë. E ashtu, një fjallë t'i qi. Nuk një fjallë t'i. Ju falenderoj të njëherë, është kënaqësi që mora pjesë sot në këtë prezantim. Me nëna. Do të themi tashi. Jemi ne, ajbo gëllusha, sa ka lule në përfusha, lule rritemi për dit, kusha dojë, kusha rrit, da gjemë veri dhe partia, në rrit gjithë paria. Sapo dëgjove Rozi, një nga ministret më të suksesshme të qeverisë Rama, zonjën Belinda Balluku. Tani Shoku Fiori, një pyetje kam unë. Me vërtetë është kaq e suksesshme sa thoni ju apo kshu shitet? I bëj vetë përgjigje më mirë Rozi. Shkoj dy ta Shoku Fiori, kshu shitet. Ku e mësove ti këtë më? Më ka filluar të të kuptoj më. Çfarë? Nuk e ka me ju zoti kryeministër, e ka thjesht nga zilia. Sa herë sheh dikë që funksionon, që ecën, që përparon më shumë se sa Rozi. Po shitet, nuk është ashtu po shitet, se kështu thatë. Asgjë nuk është siç duket në këtë botë Rozi. Se unë kshu jam. Rëndësishme është të dish të shitesh më. Ti për shembull mund të jesh pas një lloj vlere, jo ti personalisht. Bullaj dhabi rrug. I kam hapur, nuk flas fare për flet. Ashtu jemi kështu. Jemi të saktë. Speechless. Tani një sekondë. Do të Rozana. Shumë fjalë një sekondë. Ti the nuk është ashtu siç duket. Mu asi që kam më duken. Ja, si që ke të duken. Po. Ti ke fiks siç ke investuar Rozia. Kjo që ke bërë ti është një investim për të përmirësuar veten, për të dukur ndryshe. Pra është? Është kështu si duken. Të shitesh ashtu siç nuk je. Kaq Rozi, është shumë e thjeshtë. Shoku Fiori preki se duket si të vërteta Shoku Fiori. Tani nuk do bëjmë. Nuk do bëjmë teatro se kemi emision televiziv Rozi. Ritani. Por, se s'më mungon një gjë sot. Ah, unë e di ç'të mungon ti. Të mungon. Si kemi lepurushat? Aman, aman. Të keshë më bërë dhe lepurusht tani. Të mungon. 21 vjet që kusur, të dole veshët. Ajo e qeshur. Ai stil. Ai stil unik i papërsëritshëm, por do flasim pak për Covidin e Zotit Veliaj. Aman, e kaloi. E kaloi. Tani që ikut kjo epidemia, do jetojmë sa duam. Jo, në fakt ju e kaluat Covidin pasi bëtë këtë deklaratën Zoti Veliaj, por kur të themi çik po. E. Kush
të dhëmë. Nuk e dini ju se sa na ka dhëmbur ne. Ça të vimë ty shoku Fiori si ta shërojon direkt. Ajo kronika televizive mo. Do të thënë ajo kronika. Ato 10 kronika televizive, ato vërtet zoti Veliaj e kaloi Covidin dhe sa mirë sepse ne i urojmë vërtet shëndet. Por nuk kalon Covidi aq kollaj pa realizuar 35 kronika televizive. Bravo. 74 lajme në përportale. 400 foto. 800 video. 1000, çaj 1000 them unë më. 10000 like. 20000 me 20000 kam parë unë me sytë e mi. Po. Prit pak, para punës. Kjo s'është e vërtet njëra. Si nga e vërtet. Si nga e vërtet. Unë vjen ngryste te Instagrami juaj dhe Facebooku juaj se më vjenin aq që s'më ndiqni. E, më zotit të ndjek. Asnjëherë Rozi me këtë mendje që ke. Edhe unë i kam bër blok. Covid është një lloj arrest shtëpie. Nuk është një nga simptomat e Covid. Ky është një lloj gripi i çuditshëm se ende nuk i është gjetur Chelsea. Po nuk kam mëkatuar, pra nuk kam bërë ndonjë faj. Është një vanitos i pashëmbullt. Është gati të shkojnë në pushkatim. Vetëm ti jap pak rëndësi vetes. U preka, nuk pata asnjë njeri të stafit tim që u prek. Jam mirë, jam goxha më mirë, edhe besoj që më ka dhënë pak mundësi të reflektoj. Dhe besoj kam dalë jo vetëm më i fort, po ndoshta edhe pak më i mirë nga kjo histori. Dhe kam nxjerr ndoshta disa mësime që më kanë ulë me këmbë tokë. Unë ja hodha, ju ruani vetëm. Lalieri ka kaluar smundjet, kështu që. Po ishte një sfidë patjetër, sidomos humbja e shijes, humbja e nuhatjes. Zgudzon smurat robi dy javë, s'është çando. Dy ditët e para mendova që ra shakull sikur më kishte shtypur një tren. Pastaj kputesh sikur të ka shtypur ai ruli komunalis. Mjaf desa na plase. Oj. Po më ka kroki tani. Po pse më kalon tjetri Covidin me sukses? Mos i realizonte 72 kronika televizive, 113 lajme në përportale, 718 postime në Instagram. Mi që nuk festoj me mirë dhe ves, si ata që mbarojnë maturën shoku Fiori, sa ai shumë pa. E po tani. Po kemi riciklim të premtimeve të 4 viteve që sapo kaluan. Do flasim edhe për premtimet. E pambajtura në pjesë të dytë e emisionit zoti Veliaj, ç'po thoje se duhet të mbyllim pjesën e parë të emisionit? Në rregull, kam një pyetje. Po sikur për herë të dytë zoti larg qoft. Jo, me jo, se kisha për atë. Të bjerë, sikur të bjeti. Po jo, me jo, rufeja, nuk bje rufeja dy herë. Po sikur për Covidin moj. Për Covidin. E mirë lëre, ç'bëri Covidi, ç'bëri rufeja të dy si rufeja. Nëse do jepte për herë të dytë plazmën. Do bënte 818 kronika të tjera televizive. Po, shoku Fiorit, lutem. Se mërzitesh ti? Si mërzitesh? Se mërzitesh kalon publicitet. Atëherë po thuaj pak numrin e bum, sepse ka plot qytetar që duan të shprehin shqetësimet e tyre Rozi, që duan të denoncojnë, sepse e shohin bumin si hapësirën e vetme që i jep zë problemeve të tyre. Do të thonë ne jemi zëri. Po, ti je hapësira, Rozi. Unë jam hapësira? Po, faleminderit. Unë jam hapësira. Pastaj, çdorim do filozofojmë tani. Tani 069 600 002 vazhdon të jetë ky numër shoku Fiori. Po, na telefononi, na çoni mesazhe video dhe audio. Shihemi pas pak në publicitet. Mendoj çfarë bëni që ditën në shtëpi, ma nuk e di çfarë bëni. Lëre se po shoh një gjë shumë interesante. Djemani, jeni shumë të mirë. E mban mend në vitin 2014? Po e mbaj, si se mbaj mend. Në 2014 ndolëm me Tomin pim kafe. Ishte viti 2014, Rozi, kur Bashkia e Tiranës investoi plot 15 milion euro për rehabilitimin e lumit të Tiranës. Se? 15 milion euro. Për atë gjën e gjatë që po shkon gjithë Tiranën? Atë gjën e gjatë, por punimet, Rozi, do të zgjasnin 2 vite. Po, pse kanë zgjatur? Pra do përfundonin në vitin 2016. S'është bërë gjë, unë kaloj për ditë aty të shoku Fiori vetëm për ata. Ka kaluar ti, ke kaluar ti. E, disa veta kaloj si do të mos bura. Po ti ke sy problematik me Rozi, ke njësoj si unë, ndoshta nuk shohim qartë. Alketa Çeku, që ishte me sytë e saj, me sytë e operatorit, me syrin e kameras. A pse shkon dhe me sytë të tjerëve Alketa atje? Shkoi dhe na sill këto pamje. Në vitin 2014, Bashkia e Tiranës investoi plot 15 milion euro për rehabilitimin e lumit të Tiranës. Ky investim do të mbaronte në vitin 2016. Projekti parashikonte jo vetëm rehabilitimin, por edhe kthimin e zonës në një hapësirë rekreative. Veliaj foli shumë optimist në lidhje me këtë ndryshim. Sot kemi rifilluar punimet në lumin e Tiranës. Në të ardhme, përveç këtyre ndryrimeve emergjente do të sigurojë ndoshta parkun më atraktiv
të quajtur bulevardit të. Sot, 6 vite pas këtij premtimi, ka marrë pikërisht e kjo zonë për të parë ndryshimet e ndodhura. Në vitin 2020, si që pat, shtrati i lumit të Tiranës është pushtuar nga mbetjet plastike dhe inertet. Jo vetëm hapësirë rekreative nuk ka këtu, por lumi është kthyer në kufijt e bombës biologjike. Është e dukshme ndotja në të gjitha anët dhe mos të harrojmë se nuk u investua pak, por plot 15 milion euro për transformimin e kësaj zone. Si ta skandalia? Skandaloze, do ta kthem tha zonën në një zonë reaktive. Jo reaktive, po jo. Sa reaktive? Po si e thash Fiori? Më pse qeshin këto? Kreative, kreative. Thashë do ngrinin kështu, do ngrinin ashtu raketa reaktive. E di pse shoku Fiori? E ka menduar këtë dhe unë, më mos ishte. Po shikoja njërës unë si me gjupa, si nga ata që ngjitën në hënë. Thashë unë këto po bëjnë reaktivitet këtu. Rekreative, moj rojë. Po vjen kesh t'u shgënje, po unë dhe Edi Rama jemi më bashkë se kur. Po, te knesa e fundit jeni për të bashkuar akoma më shumë, zotë Veliaj. Por të bërë në cesa akoma më të bërë. Të kalim pak të kajo shuma. 15 milion euro. Që për nëse qfar? i përkthejmë në Shqip, i bien sa lek. Dhe për çfarë? Për një zonë aktive. Ato famje skandaloze që sapo servirëm. Do dëgjojmë pak banorët, Alketa Çeku, për ne. Jashtë objektivit të kameras, banorët flasin për vlerën e këtij investimi. Keni qenë më mirë mbas investimit? Jo. Na u përmit lagja këtu vetëm për shiut, para 2-3 ditësh. Ku e ujti këtu? Ti do investim. Këto kanalizimet që janë këtu që derdhen lumë, lumi nga presioni që ka i kthen mbrapsh, edhe del ujti këtu. Do të thonë sipërfaqe. Vazhdoni të përmbyteni, domethënë. Tani normal që vazhdoni të përmbyteni. Ka shtëpi këtu për shembull që këtu në shkoj ka ardhur këtë i ka ardhur ujin më në shtëpi edhe vetë si banor këtu komuniteti që jemi këtu kemi marrë masa për me ngrit më shumë ta bërduhet, ja. Këtu mi më na futet ujë ti brenda. Ju futet ujë brenda? Po. Mi po na bën na u fut. Kur u fut? Para sa kohë? Tani kur as ju mas para një javë. Dakë. Rregullimi i lumit nuk ju ka ndihmuar ndonjë çik? Jo. S'ka kosha plenave, s'ka asnjë këtu në lagje. Edhe anë nga gjetë që rrinë, s'ka në kështu, ka zanë plenave. Do me thënë, e gjithë zona këtu është pa kosha? Asnjë edhe këte nga gjetë që janë këto gjitha vilat e këte, asnjë s'ka në kosh. E mira do ishte të ta kishin botë madhe këtan për koshat e plenave. Dëtyrohoj njërëzit që u vinë atje. Po. Se kush do me ka vjetë që u vinë lartë, dikush nuk ka. Në u gëzu pa i hiku. Kur u gëzu? Që erdi a i pa që vuni. Kur erdi kryetari veti kuri? E takuat jo? Jo, po i kune, a i sa e vune ato pene. Në u gëzu që erdi a i, hik me sekund. Ma fukëra që në leve në gjithë të asë një sështë. I dhe gjova ba mënorot, moj. I dhe gjova. Ne akoma po përmbytemi, qëfar investimi ka bërë bashkia? Se nuk duket. Një të merë i madhë, por ama, një gjë është e sigur. Lekët janë marë. Kjo është më shumë se e sigur. Jo në euro, po si ishte në lek, ishe në sa lek. Më lekë. Kujtoni. Qish gjunaf të zoti realisht mos me shfrytzu këtë mundësi. Zoti mos e përmën të zoti. 15 milion euro dhe mos me shfrytzu si mundësi. A gjuna. Êshtë jo gjuna. Po të thotë zoti, ej, i ke trut në derezia po jo, 15 milion euro. Ej, thotë zoti, kujdes veshkën edhe shoku Fiori. Ashtu dhe veshkën, po Rozi. Po, shoku Fiori. E di cila është më e bukura. Kuj di unë më? Pa e thash në fillim unë që punime do të zgjasin 2 vite. Pra, nga 2014-a duhet të përfundonin me rregull 3-shin në 2016-ën, mos numëro me gishta se vetëm 2 vjet janë Rozi. Ashtu të. Mirë po, zoti Veliaj. Po. E konsideroj të përfunduar të kryme që kur e tha? Si pun? Jo, moj.
4 vite më vonë. Mirë, mirë, pas 4 vitesh. Po ndoshta e kanë mbaruar. Hajde bëjmë fotografi me grupin, ta kemi kujtim. Ah, pritni një herë të shohim pra këtë fotografi Roni. Edhe për atë fotografi punoni. Afati i përfundimit të punimeve ishte 24 muaj dhe pritej të përfundonte në vitin 2016, por Velia e quajti të përfunduar këtë investim në vitin 2018. Ky është një problem që tingëllon si prallë nga kaluara dhe më në fund kemi një sistemim 8.3 km të lumit Tiranës në një mënyrë totalisht modernizuar nga kafja Remës deri te kura Kamzës tek ish praktikeri. Sot kemi mbjell vetëm lumin e Tiranës 4.000 pem, 20.000 shkure, 8.5 km shtigje dhe për gjitha ata që janë nga zlyer nga transformimi i bregut jugor të liçenit Tiranës dhe hapësira sportive atje për këmsor, për biçikleta dhe për vrapus, ju them që nuk keni parë gjë akoma, kur shikoni se si do transformohet lumi i Tiranës në ndoshta hapësirën tjetër më të madhe rekreative për gjithë banorët e Tiranës veriore. Sa për rikujtesë, premtimi i vitit 2018 është i ripërsëritur, sepse të njëjtin premtim Veliaj e ka bërë dhe 4 vite më parë. Përveç këtyre ndryrimeve emergjente, do të sigurojë ndoshta parkun më atraktiv të quajtur bulevardit T. Por surprizat e kryetarit të bashkisë duket se nuk mbarojnë me kaq. Ai i drejtohet qytetarëve të Tiranës me këto fjalë. Ju them që nuk keni parë gjë akoma. Dhe meqense ne nuk kemi parë gjë akoma, po i prezantojmë kryetarit të bashkisë dhe gjithë publikut transformimin e ndodhur në këtë zonë për një projekt që ka kushtuar plot 15 milion euro. Bravo, bravo në qoftë. Nuk thot kot populli. Ta. Më mirë kur se sa kurën e kurrë. Më mirë se sa mirë vonë se sa kurrë. Se si thot mo. Le me si thot populli. Nga populli pastaj. Populli s'ka të drejtë. Zoti Velia ka të drejtë. Sa bukur thashë ku Fiori. Do ta bëj ta lumin e Tiranës ta reaktiv edhe më të bukur se banorët. Jo reaktiv mo. Si e tha? Relaksuse, zonë relaksuse. Zonë rekreative, Rozi. Zonë rekrutive. Ha, tani që erdi fushata, tani do bëj sigur punoj. Një sekund, tani ju keni qka. Ka që vite që bëni kështu, me sikur. Të lutam, shofër të them, mendimin tim, se nuk më limit të them. Se të velia, bani vëndin aty, bani vëndin. Bani vëndin. Një sekund, tani, do të bëjmë të zonë reaktive, tha, dhe do të kenë zilita dhe banorët e liqenit. Faktikisht, liqenin e shkëllqyn këta, shofëfjori. Tani, me nga ka ngell vetëm të vëmë një qadë, të vëmë një qadë, shofëfjori, dhe të bëjmë të lumi i Tiranës, çokoladë. Syt që të të pëlqasin. Një të vërtet po thot kolegja ime, zoti Rama, sepse e pat se si e ka lënë zoti Veliaj lumin e Tiranës. Është vërtet skandaloze të shohësh ato pamje dhe mbi të gjitha të shesësh si sukses. Një punë që s'është bërë fare, shokofjoni. Mes asaj ndotje të tmerrshme, zoti Veliaj thot, kemi mbjell pemë. Mio Dio, po kumbi, thon italianët për Rozi. Po ku mbi pema të shkufjore atë? Nuk e di, problemi është... Ati pema të rajtë! Po me kuptoj se si arrin Zoti Veliaj dhe mbyll syt para atyre pamjeve. Nuk e kuptoj. Po, shkufjore. Ju qofshe. Shkufjore, Zoti Velia, mbyllni dhe unë të ngur të mbyllni syt. Po është vetëm që është e kohë sa ti bëjmë gjithë. Jam e bindur që do vazhdoni ti bëni si që keni proceduar deri më sot. Zoti Veliaj, faleminderit që na ndihni vërnat. Por tani do të kalojmë atje ku vërtet punohet, ku vërtet sakrifikohet, ku vërtet bëhet një punë e lavdërueshme. Sot, duar trofitjet, falënderimi dhe një njoja, shkon për mjekët, infermierët dhe personelin mjekësor të shërbimit onkologjik. Të cilët luftojnë çdo ditë me smundjen më të tmerrshme të shekullit. Mirënjohje pafund për njësinë ginekologjike të onkologjisë, për njësinë e kirurgjisë onkologjike. Gjithashtu, falënderime për njësinë e kimioterapisë dhe njësinë e radioterapisë. Falënderime pafund për të gjithë mjekët, për doktoresh Silvana Çelikun, për doktoresh Dhurata Tarifën, për doktor Artan Bodecin, për të gjithë mjekët dhe infermierët që bëjnë një punë të jashtëzakonshme, duke u qëndruar pranë pacientëve, sidomos në këtë periudhë shumë të vështirë pandemie. Duke shërbyer ndonjëherë dhe në formë psikologu për familjarët, të cilët presin një fjalë të mirë prej tyre. Faleminderit pafund. Natën e mirë, do të shihemi nesër mbrëmje.